Evi më qëndro pak te Flori, domethënë ti me Florin ke pasur shumë bashkëpunime, ai të ka bërë shumë të gadhuruar shumë këngë të bukura, tekste kam përshtypje? Po, po, patjetër. Dhe keni një bashkëpunim shumë të famshëm në gjana saj. Po. Pse je shkëputur nga Flori? Në fakt nuk jam shkëputur, thjesht në momentin që unë kisha filluar karrierën time, më desh të shkëputesha për studimet e universitetit dhe më desh të shkoja në Itali. Pra, le të themi, zgjodha... Nuk keni kontaktuar më pas se keni rikthim muzikor së bashku? Po, patjetër, unë kam... Atakojeni? Takojemi më rrallë, po dëgjohemi, patjetër, unë nuk kam... Nuk kemi kështu zënka hatërmbetje, unë jam shumë mirënjohëse ndaj Florit. Ai e di shumë mirë që unë jam falënderuese për këngët që më ka dhuruar dhe që i ka bërë për mua duke kuptuar stilin tim. Rrethanat gjeografike dhe prioritetet e mia më kushtuan, le të themi, muzikën. Pra, preferova në atë kohë të mbaroj universitetin, të shkollohesha, të kryja ato praktikat dhe gjërat që doja të investoja, sepse dija që më vonë nuk do kisha nerva ta bëja. E di pse të pyes, sepse Flori është komentuar gjithmonë si një prej djemve më të bukur, më king, më të dashur nga muzika shqiptare. Shpesh po flitet për lidhje, ai kurrë nuk ka folur për këtë gjë, po sa ka që nga një tjetër rast ti, nuk është se ke qenë në vëmendje për jetën personale dhe gjithmonë ke mbajtur të rezervuar. Unë do vazhdoj të bëj gazetarin e mirë deri në fund të intervistës, po pyetja instinktive që më bën një gazetar, ka pasur diçka më shumë se mësimë si jush? Një jo e madhe. Është një jo e madhe, sepse vërtet nuk ka pasur asgjë më tepër se kaq. Jo, është e vërtet, është e vërtet. Për te miqësisë, për te afrimitetit që kishim si miq, absolutisht asnjë gjë, edhe e them me sinqeritet të plot, vetëm bashkëpunim kemi pasur, kemi ndetur shumë me njëri tjetrin, dhe unë mund ta them, patjetër fjalët janë, gjithmonë do të jenë edhe nëse ti thua jo ose po, por absolutisht jo.